Pusetat e hapura mbi trotuari janë kthyer tashmë në rrezik për kalimtarët. Këto pamje I përkasin trotuarit në segmentin nga plepat deri në shkëmbin e kavajës. Kjo është një nga rrugët më të frekuentuara, sidomos gjatë sezonit të verës, nga pushues të ndryshëm por edhe vendas. Prej kohësh këto puseta qëndrojnë të hapura, pasi kapakët e tyre kanë rënë preje tregtarëve të skrapit. Ndodhemi shumë pak larg çeljes së sezonit turistik dhe ende nuk është marrë asnjë mas nga ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve për zëvendësimin e kapakëve. Një fenomen që vihet re është që këto puseta nuk kthehen vetëm në Gratska për qytetarët, sidomos në kushtet e mungesës totale të ndriçimit gjatë orëve të natës, por edhe në vend grumbullimi pa pastërtish. Tashmë kalimtarët duhet të mendojnë dy herë kur të kalojnë në këtë segment, pasi mbi trotuarin e vetëm që ekziston, rrezikojnë të bien brenda pusetave të hapura, ndërkohë që në rrugë rrezikojnë nga shpejtësia e automjeteve. Pretendojnë për zhvillim të turizmit, kur ende jemi vite drite larg standardeve të Evropës.